Kjo është një nga bazat ushtarake më të vjetra në Mesdhe, quhet baza e Pashalimanit. Rëndësia e saj strategjike vjen nga pozicioni gjeografik e vendosur midis malesh të larta, duke filluar nga Karaburuni, Mali Lungarës, malet e Vetëtimës e kështu me radhë. Por ajo çka e bën të famshme këtë bazë janë këto katër nëndetëse. Historia e tyre zëfill në mesin e viteve 50. Ndërsa kjo nëndetëse ka një histori më vete, duke qenë edhe si shprehje aftësive më të mira të ushtarakëve tan. Dikur quhej nëndetësja 105, ndërsa tani mban numrin S331. Këtu jemi në bazën e Pashalimanit dhe pikërisht mbi nëndetësen 105. Tashmë këto nëndetëse kanë kryer misionin e tyre luftarak dhe tashmë qëndrojnë si muze. Por çkujtojnë marinarët që kanë shërbyer për vite me radhë në këto nëndetëse? Sa vjet keni që shërbini në bazën e Pashalimanit si marinari nëndetëseve? Unë kam 21 vjet që shërbej si nën ujës, edhe një 8 vjet jam ndani mbi ujëse. E kam filluar punën këtu në vitin 1973, edhe deri në 1994 kam qenë edhe çist në nëndetëse. Kemi kryer detyra të ndryshme, në zhytje, dalje, gjatë së vitit që kemi kryer. Çfarë kujtoni nga vitet e para kur ju keni shërbyer në këto nëndetëse? Çfarë kujtoni, si ishte gjendja tyre nga ana teknike, a ishin moderne për kohën këto nëndetëse apo jo? Nëndetëset për kohën që ne kemi kryer së vitin kanë qenë në gjendje të mirë teknike. Me ardhin gradualisht u vjetërsuan dhe në gjatë kohës që ne kemi qenë kemi bërë detyrë monte nga në Kina, që u riparuan dhe kryen detyrat e tyre lutake. Gjatë misioneve ushtarake, këto nëndetëse mund të qëndronin deri në një muaj nën ujë dhe kanë lëvizur me një shpejtësi 12 km në orë. Deri në vitin 1978, nëndetëset kanë qenë ndër më moderne të atyre viteve. Por krahas tyre në këtë bazë ka dhënë një lufte në gjendje të kënaqshme, ku kryen shërbimin 500 ushtarë si dhe 200 oficerë dhe nën oficerë.